Nuk është e vërtetë që nuk e kemi zbatuar. Pas vendimit gjykatës kushtetuese është mbledhur Këshilli i Legjislacionit, edhe ju lutem lexojeni atë vendim që ka marrë Këshilli i Legjislacionit, sepse është shumë i plot, aty do informoheni plotësisht në lidhje me reagimin që ka bërë Kuvendi në lidhje me vendimin e gjykatës kushtetuese. Më fal ta mbaroj. Më fal ta mbaroj. Më fal ta mbaroj. Këshilli i Legjislacionit ja ka dërguar Këshillit mandateve dhe rregullores dhe për rregulloren që të shprehet me vendim. Tani 4 muaj kanë qenë ty me flak. Dhe po të lidheshin Këshilli i mandateve rregullore, do thonin ne morën në mënyrë të njashme. Kështu që tani ka hyrë në normalitet, pritni se shumë shpejt do ketë. Cila do të jetë vendimarrja juaja? Do ta çoni? Vendimarrja është e imja, vendimarrja është. Vendimarrja grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Vendimarrja Këshillit të mandateve rregullore. Partia Socialiste si do të votojë? Shumica, majorancë. Do e shihni kur të mblidhet Këshilli i mandateve rregullore. Duhet mblidhet? Do mblidhet po patjetër, do mblidhet. Unë thash, unë sapo thash që do të mblidhet. Ti thua si mendoni do të mblidhet. Nëse s'ka rëndësi po. Po do shohim nëse nesër do zoti Barti ka thënë që do ta shtrojnë në konferencën e kryetarëve. Ju do të jeni në konferencën e kryetarëve. Vota juaj si do jetë nesër? Për të mbledhur, po, po pati sot Këshilli edhe një herë. Këshilli i Legjislacionit, i cili e merr më një herë vendimin e gjykatës kushtetuese se duhet ta bëjmë si abetare tani. E merr Këshilli i Legjislacionit. E shqyrton dhe thotë: kjo është një çështje që duhet i kaloj Këshillit të mandateve dhe rregullore. E kemi bërë. Për ashtu dhe ja ka kaluar. Po. Pra është marrë vendimi. Nuk ka çfarë. Po pra do mblidhet edhe një herë. Do mblidhet Këshilli i mandateve dhe. Dakor, te kuptuam. Tash po ta mblidhen do na thonë do bëni pyetje. Po pse e mblodhët vetëm ju, pse nuk po. Cila është vendimarrja e partisë? Të gjithë bashkë. Çështja është ju vendosni ju dhe kur jeni të gjithë bashkë. Ju si do vendosni shtëpia jonë? Edhe një herë. Do ta mbroni kolegën tuaj apo do ta çoni të prisni, vendos gjykata për të? Ajo është një çështje që duhet ta marrë Këshilli i mandateve dhe rregullore. Po ju jeni shumë të zotë çuçi sa nuk. Edhe një herë. Është një vendim nga Këshilli. Është lexojini mirë ato, ju lutem. Ju lutem lexojini mirë ato gjëra sepse lexojini ju këshilloj ta lexoni vendimin. Ne lexojmë shumë mirë, thjesht. Edhe një herë, jo ti. Ndoshta të tjerë. Një kalove. Do më Këshilli i rregullores është ka e ka ka bër një arsyetim shumë shterus. Kështu që lexojnë atë dhe ashtu. Kështu që ne nuk jemi të trash, po ju pyesin cila do të vendimarrja e Partisë Socialiste. Pra domethënë ju do ta dërgoni mandatin e zonës. Nuk keni një vendimarrje. Kur pritet të mbledhet? Po, s'kemë se jam unë Këshilli mandateve, Këshilli mandateve. Është institucion brenda. Kur pritet të mblidhet ky këshill? Keni mandat? Ke afat? Nuk e di, nuk e mbledhën këshillin. Faleminderit zotë.